Mirëmbrëma dhe mirë si vini në kallëzo për një me. Jemi këtu në forumin ndërkombëtar të grave për siguri edhe paqë, në të cilën ishin shumë zyrtar nga e gjithë bota dhe i cili u organizu në patronatin e Vjosa Osmanit, presidentës Kosovës. Derisa shumë njerëz nga e gjithë bota ishim këtu, ne folëm me presidentin e Maltës, Vella. Ishte me rëndësi me taku presidentin e Maltës sepse është hera e tretë që ky njeri vjen në Kosovë. Herën e parë ka qenë si ministër i punëve të jashtme në 2013 kur ka nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me Kosovë. Tash vjen si presidenti i Maltës dhe ne e pyetëm për disa çështje. Qysh mundet Malta dhe presidenti i saj me i ndihmu Kosovës në liberalizimin e vizave, sepse Malta është vend që është antar i BE-s, qysh mundet me i ndihmu në antarësim në NATO, qysh mundet me i ndihmu me votën e saj edhe në Këshillin e Evropës. Po mes tjerash, Malta, në hulumtimet tona, ka dalë si vend të cilën oligarkë kosovar kanë mujtë me shku dhe me regjistru kompani që quhen kompani guac, pra të cilave nuk i është ditë emni i pronarit, edhe me që ato kompani kanë ardhur në Kosovë edhe kanë marrë subvencione për energji solare. Ne dashëm me pyet presidentin e Maltës se a është hala Malta të u përdor si parajs për shpërlarje të pareve, sepse si shtet i tillë edhe është fut në një listë të hirt nga Bashkimi Evropian, listë të hirt si vend që shpërlan para, së cilës ju ka dashur 2-3 vjet Maltës për me dalë pe asaj liste. Çka janë mësimet që mundet me mësu Kosova në këtë betejë që e ka pas Malta, jo vetëm për antarësinë në Bashkimin Evropian, po edhe në betejë me luftu korrupsionin apo reputacionin e një shteti që shpërlan pare? Këto janë pyetjet që ja bona presidentit Maltës, të shohim çka tha. Mr. Vella, it is first time you come as president of Malta here, but you were here first time in 2013 as a foreign minister of Malta. What has changed in your view since the first time you've been here? Well, I don't see anything particular except the determination of the people of Kosovo to move on in their quest for coming near to the European Union and to becoming members of the international institutions. That is becoming more and more acute as time passes. That is the most important thing which impressed me. So, considering that Kosovo community in Malta is very small, I would rather ask you, what can Malta do for Kosovo? Considering it's a small country, Kosovo is a small country, not in the EU. You are a small country in the EU. What can you do for Kosovo? Well, first of all, we can give good advice. As you say, a small country can understand another small country much better than the bigger ones. That is to start with. Apart from that, we have just been through the process, but it was only 2004, the process of becoming members of the European Union, so we clearly remember what it means, going through the screening and going through the negotiations, and it is something which I have repeatedly offered to the authorities that we would be very glad to help when the time comes. And apart from that, being members also of institutions like the Council of Europe and other institutions, OSCE and WHO, we can always help by our vote and even by lobbying other countries to look in a sympathetic way to Kosovo to become member of these institutions. People who are watching us are one of the very young Europeans, but at the same time, they are pretty isolated. The main thing on people's minds, on an average person's mind tonight, is the fact that they feel EU is being unfair, not giving visa liberalization to Kosovo. What can you do to help in that direction? Well, we're the smallest country in the European Union, and even though we have a voice, but it makes a lot of difference which country you are to start with. Secondly, I beg not to differ completely with you when you say that you're isolated, because if one looks at the last report of the Commission, and one sees a certain urgency, and the fact that the European Union now is looking at the issue of the Balkan countries, and even Kosovo obviously included, from a different angle. It's not a question of looking at the interests of the Balkan region itself, but at the interests of the European Union. And it's quite clear in that report that the European Union is conscious that it is in its best interest to make the process as fast as possible,
obviously with the application of due diligence and the considerations that one has to take. But there is an urgency in that report, which gives me the impression that the European Union will be looking at the issue in a different way and treating the Western Balkans in a different way because it suits the European Union. But do you remember Thessaloniki summit 20 years ago? What you just said now, the urgency, could have been almost similar to 20 years ago. Not the same language. Not the same language? Not the same language and not in the same circumstances as we are living today. Okay, so can I be a bit more direct and say it took a war with Ukraine for Western Balkans to become it's not only the war. It's not only the war. It's the interest being shown by other powers in the Balkan regions. And Russia. And the people of the Balkans themselves becoming restless now. They're saying it's been too long, you've been promising us for too long, and now we want to see things being delivered. There is a certain urgency in that report. Go read it again and you'll see that it gives you a different sense of urgency. But in this urgency for the entire region, I want to point out the nuance for Kosovo. We are a country the only country that, apart from not being in visa liberalization, are not on Partnership for Peace NATO program. Okay. Yet, Serbia, that didn't put sanctions to Russia, is. Kosovo isn't. Isn't it ironic that we can't even become part of the Partnership for Peace process? But have you tried to do that? Kosovo is trying to do that. But is in the process. It's in the process, but there was no final decision on that. What can Malta do to help? We can help with, as I said, with lobbying and with promising our vote and our backing. We'll be vociferous on that, and this is why I said before we started the interview that I'm going back richer than I came, because now I'm much more sensitized and more sensitive to what we've been told, and I'm sure that we'll be voicing your concerns with friends and colleagues whom we can trust and with whom we can push for quicker decisions being taken in the situation of Kosovo. We talked of the EU, NATO. I want to know what can you do to help us in Council of Europe application that Kosovo has. Council of Europe is not unanimous. Council of Europe is a two-thirds majority, and it's a topic which I talked about with both the President herself and even with the Speaker of Parliament today. It's a question of lobbying and also going around and seeing exactly what the situation is at the moment. I have figures. I don't have figures myself, but I don't think it's beyond the possibility of being achieved. Two-thirds is not that difficult. When you just said you're going back richer, sensitized over the important issues, what are the issues that you're going to take away from this forum where you've been for 2 days? The issues we're talking about. The urgency of the people of Kosovo who have become somewhat restless now to be treated differently, to be given more attention, to be satisfied by the way things start moving, and with the hope that in the foreseeable future solutions will be found. This is the And when you were here in 2013, you signed a memorandum of understanding as a foreign minister with Kosovo. What has been achieved from what you've signed in 2013 and then updated it later? Okay, I mean, what has been achieved can be obviously seen from the cooperation that existed between the two countries. As a matter of fact, that agreement is up for renewal at the moment. I'll just give you an example. Next week there's going to be a batch of diplomats from Kosovo who are going to be start their training in the Academy of Diplomatic Studies in Malta. This is one of the aspects. On the other hand, obviously, we're not talking about trade because that is something which is different, but cooperation in the cultural and the political aspects is going on. Even the Parliamentary Friendship Association between the two parliaments. Obviously, everything can be more productive. There could be more cooperation. There could be more exchanges between the two countries. But that obviously depends on the people in government. Okay, people who watch us also know about economic relationships between Kosovo and Malta. Unfortunately, the most referenced points are when Kosovo oligarchs went to Malta to register companies which ended up to be shell companies who got subsidized for solar energy in Kosovo. I'm interested to know what is Malta doing
to repair its image from having gone into the gray list for money laundering, which is what Kosovo oligarchs have been using it for also. What has Malta been doing? That was an episode which now is past, and Malta has done a lot to make sure that whatever was lacking in the regulations and the institutions be repaired. Today there is a lot of emphasis about beneficial ownership of investments. There's a lot of emphasis on scrutiny of registrations, and I can tell you that I don't have figures at hand, but I can tell you that scores of companies, once the scrutiny has become more strict, that have been referred and have been fined. I think I'm sure in saying that millions of euros have been imposed as fines on companies that were found not to be 100% up to scratch. So we have learned the lesson, and I can tell you that the regulatory authorities now, after we've been put back out of the grey list, have learned the lesson, and we are doing things the way they should be done. So you were in the grey lists as criticism for money laundering. You are out. What can Kosovo learn from that example? Also, Kosovo wasn't doing well in corruption standards at all, and in anti-corruption efforts. I'm interested to know, what efforts do you think Kosovo can learn from that battle of yours? Well, first of all, there has to be an analysis of what the situation is like, and then compare notes to see what used to be taken as acceptable in the past, knowing today it's not acceptable, and to copy the reforms and the stricter measures that have been imposed by Malta after we learned the lesson of the grey listing. During this lesson, actually, our team managed to get to Maltese databases of businesses, which were in the end transparent. We paid a fee to get access to your companies. To the NBR? Yes, and eventually, okay. I just have to thank you that eventually, if you pay the fee to get access to your databases, they are transparent in the end. That's how we found the Kosovo businessman that got registered there. But I'm interested to know, do you know how many Kosovo officials or businessmen registered companies in Malta? I wouldn't know. Yeah. I wouldn't know. But as you're saying, I mean, if you want to ask through the proper registration authorities, you'll get the information. And for people who saw lots of our politicians going to Malta, there's a list of many visits that have happened in the last 10 years from Kosovo to Malta. People will wonder whether they visited because it was a money laundering haven or because of diplomatic It's not a money laundering haven. What I'm saying is that our systems could have been not 100% foolproof, and once we were on the grey list, we realized that there were certain niches that had to be tightened up, and this is what we did. We're not interested in dirty money. We're not interested in money to support terrorism or criminal activities, and we want to be sure that whoever is registering investment, we will know exactly who are the beneficial owners of those funds. Besides that, I mean, it doesn't pay to have a system whereby you're telling people who are criminal people, come and invest in Malta because this is money laundering. I think that's a very important money message. Laundering haven. It's not. Very important message for you to say. Definitely people in this conference spoke a lot about how supportive you have been of Kosovo. And when I read the history of neutrality that Malta has, I'm wondering whether you were asked, and there's a big community, Serbian community in Malta, there's big import-export of 10 million euros or more between Serbia and Malta. I'm wondering whether you've been asked by Serbia to de-recognize Kosovo, whether they've lobbied your country against Kosovo. And even if they did, that is something which is the internal policy of the government, and I'm sure that no foreign country will dictate to our democratic government what to do with its relations with other countries. Because I'm an investigative journalist in Kosovo and I run Balkan Investigative Reporting Network, I cannot not ask you in the end of our interview about the final findings. What is Malta doing to catch the killers of Daphne, Gorana and Galzia?
Where is the situation right now with her case? If you're investigating the case, you know as much as I do that 4 persons are already behind bars. 3 of them are also behind bars waiting for trial. And that's all the evidence that we have at the moment. We'll wait for justice to take its due course. And if further evidence is brought by anybody about any person, however high in office or whoever he is, I'm sure that Malta will take all the necessary steps to see that justice is done. And how is the situation for today's investigative journalists improved in Malta? Of course it has. It has. As a matter of fact, the Prime Minister himself was in meetings with the Institute of Journalists, because the first draft of legislations that the government was going to present to Parliament, they said that they wanted them more tightened up. They wanted to have their opinion on them. And as a matter of fact, government decided to stop the draft legislation that there was in front of Parliament, to give time to the Institute of Journalists to discuss with him and tell him exactly what they want and how they would be happy, or with what situation they would be happy. Now, it's an open system which is moving on, in my opinion, very well, moving ahead as it should. Mr. Vella, thanks a lot for the interview. Thank you. Përveç kësaj, në konferencën ndërkombëtare për siguri dhe paqë, unë pata rast me intervistu edhe Anita Vandenbeld, e cila është zëvendësministre e zhvillimit ndërkombëtar në Kanadë, si dhe antare e Parlamentit Kanadë, e cila vjen prej partisë së Justin Trudeau, kryeministrit të Kanadës. Të shohim çka pat ajo me thonë se sa mundet Kanada në çët fazë ku Kosova me ndihmu Kosovës, edhe për antarësim në NATO, edhe për antarësim në organizata ndërkombëtare, si dhe ndihmë të ndryshme në fusha tjera. Në këtë konferencë, unë jam këtu me Anita Vandenbeld. Ajo është zëvendësministre e zhvillimit ndërkombëtar në Kanadë, po ashtu është prej partisë liberale të Justin Trudeau's, është antare e Parlamentit Federal të Kanadës, si dhe është kryesuese e grupit të miqësisë Kosovë-Kanadë. Mr. Vandenbeld, welcome to Kosova. 15 years since you last been here. What are the changes you see? Well, first of all, it is just so wonderful to be back here. It feels a little bit like a homecoming after I was here during the year that Kosovo declared independence. And I've seen it grow tremendously. I didn't recognize Pristina when we were driving through because there's just so much growth, and there's so much more than there was 15 years ago. I'm very impressed. During your panel today, you spoke of Canada's feminist foreign policy. You said that Canada is implementing a feminist foreign policy for an average person. What does that mean? So what that means is not that everything we do with our international aid or foreign policy is benefiting women. It means that everything we do for everybody includes women in the design and the implementation, so that women are actually involved in the process. So people think that it means we're only going to be giving aid to projects involving women. That's not what it is. But we know that if women are involved in designing it, it's going to be more responsive for the community, and it's going to sustain longer. And what are the lessons learned, particularly in the field of military security systems that you are implementing in gender mainstreaming in Canada that Kosovo can learn? Because I want to focus on the military assistance that Canada can offer Kosovo. Well, one of the things we have is called the ELSI initiative, and this is bringing more women into as peacekeepers. And one of the things that we know is if you have peacekeepers or military going into a community, often the women won't talk to male peacekeepers, but they'll talk to women. And so you have a way of reaching into the community, into the hearts of the community, hearing the impact, because we know that war impacts on women more. And when you have women amongst the peacekeepers, the peacekeeping mission is more effective because women will talk to them. And also because we know that it's not just about having women being involved in civil society or women being involved in the negotiating table or politics, but women need to be in uniform as well. And on that, Canada is still far behind. We're only 16% women in our Canadian Armed Forces, but we're learning certain lessons about how to make sure it's not just recruiting,
but retaining women, advancing women, and making sure it's a welcoming environment, and not just for women, but for all people who are from excluded groups. You have been a friend of Kosovo. Everybody in this conference talks about you as a friend of Kosovo for years, but now as a chair of the Canada-Kosovo Association, tell me, what are the key concerns of both communities? I understand we have 17,000 Kosovars that have immigrated to Canada. Comparing wise, there's about 200,000 Serbs who have immigrated to Canada. I mean, what are the struggles and let's say, the aims of this association, this friendship that you want to do while you are chair there? So when I was first elected, because I had been an advisor with OSCE to the Assembly of Kosovo when it became a national parliament, as soon as I was elected in 2015, the Kosovo-Canada Friendship Group here reached out to me and asked if we could establish a Canada-Kosovo Friendship Group in the Canadian Parliament. So it's a group just of members of Parliament from all parties, and we've had multiple visits. We've had visits from the Friendship Group that came to visit us in Canada. We haven't come to Kosovo as a group yet, but it's also a way to celebrate. You mentioned the diaspora, and one of the first things we did with the help of the Embassy of Kosovo in Ottawa is we brought a reception in Parliament of the people who had come as refugees 20 years before, and the Canadians who were with the Red Cross who received them. And for the first time in 20 years, you had a person who arrived here with nothing meeting the person who came and gave them a blanket or a snowsuit, and people were hugging each other. But I had another reason for doing the reception, and that is because we did a book that displayed all of the successes and contributions of the people who came from Kosovo. They are leaders in business, they're leaders in the arts, in sport, in politics, they're contributing so much to Canada. And at that time we were welcoming Syrian refugees, and it was a little bit politically sensitive. And by showing how much that in the beginning, yes, the refugees needed a lot of assistance, but after 20 years, the contributions in every field of Kosovars to Canadian society, we wanted to show that, to say, when we bring newcomers, this is something that benefits us as Canadians. And so it was a wonderful chance to reunite people, but also to celebrate what Kosovars are doing. And what's the impression of Canadian society for Kosovo Albanians that have emigrated there? Have they integrated? Yes. In what sort of professions are they? Well, we have actually at that time, we have people who were television personalities, we have people who are very successful in sports, we had business people who created companies that are employing hundreds of Canadians. We had success stories from every single field, every walk of life. Not yet a Kosovar who is in Parliament, but I imagine that will come at some point. Talking about this, there's a Kosovo-Albanian lady, Shuhrete Tahiri, who is raped during the war and will be wanting to speak in the Canadian Parliament about her experience. Are you facilitating that? Are you going to help that? So I learned about that actually about half an hour ago. I had not heard from her, so I gave my contact information. And I mean, I was also the chair of the Parliamentary All-Party Women's Caucus. And I know that our Women's Caucus often facilitates conversations on difficult topics like that. I think if somebody after decades is only now coming with a story that has obviously been very, very deep. If there's a way that we can give voice, if there's a way that we can encourage others to speak about it, to destigmatize. Vasfia Krasniqi was already there in the Parliament, spoke to your Parliament. Okay, I didn't see, I'm so sorry. Yes. Yeah. I want to focus now a little bit on the main security situation going on around the world. Ukraine has refocused the attention on security. I know that Kosovo is seen largely in the perspective of the entire region, the Western Balkan region. Can you tell me how has the perception for Kosovo changed or not changed since the war in Ukraine for countries like Canada?
Well, I think one of the things that, first of all, I want to thank Kosovo for standing up so strongly for Ukraine. This is something that's very, very important for Canada as well. And I think that one of the things that has come from that is the importance of democracy. That in the world today, what we are really seeing is a polarization between authoritarianism and tyranny and pluralistic, inclusive democracy, and the need to be able to support that. And in that, I think Kosovo is really a success story. The amount of support that's been provided to Kosovo for pluralistic, democratic institutions, I think that we're seeing now that the world of the community of democracies needs to be solid, needs to come together. And what's happening with Putin's illegal invasion of Ukraine is only bringing that more to light. I think that Canada, as you know, was one of the first countries to recognize Kosovo's independence. This is something that we are continuing to facilitate at any multilateral level or forum. I know we worked with Kosovo in the Francophonie, various other multilateral forums. We are very keen to make sure we get recognition of Kosovo, because we know that this is a geopolitical fault line. And wherever you have a lack of resolution, those are the areas where you may see more disinformation, more, this struggle between democracy and authoritarianism. And I think it's very important that we continue to support Kosovo, particularly to be recognized fully. Kosovars are eternally grateful to Canada for its contribution to the war, and that's why the Canada Royal Forces, Armed Forces got a medal from Kosovo. But now I want to ask about the next stage. Why is Kosovo not in military programs that Ukraine is for Canada? So one of the reasons is because the programs that we have are set up for military to military. So there is the sort of bureaucratic technicality of is it actually a military? Is it an armed forces? I know that it's on the way to being, but I know that for Canadians, we are the people-to-people ties are very, very strong. The military and the support, it really has been seen that this is Europe. And so, we have looked toward Europe to do that. However, I would say that, there is a tremendous openness to doing more. We do have 5 K4 officers here, so the operation continues to exist. But I think that in terms of cooperation at every level, I will certainly be taking that back. I've spoken with the defense minister. I used to be parliamentary secretary for defense, but yes, can we speak about how come that the MTCP program that you have, the Military Training Cooperation Program, all the Western Balkans are part of it apart from Kosovo, yet Canada claims to recognize Kosovo, supports Kosovo. Why isn't Kosovo a part of this program? And as I mentioned, it's a program that is intended for militaries, and because it's not technically, the Kosovo Security Force is on its way to becoming a military. However, there are other kinds of ways, and I know right now I did speak to my counterpart, the Parliamentary Secretary for Defense, and just before I came here, and there is a very strong openness of trying to find a way to do that kind of training or cooperation, despite the fact that it doesn't check the bureaucratic box. There are other ways to try to do that, and there's a tremendous openness to doing that. As you know, there's so many veterans in Canada who served in Kosovo, and I think that there's still a very strong sense that we need to continue to be present. The war in Ukraine has reinforced Kosovo's speedy will and wish to become part of Partnership for Peace program in NATO. Considering that, again, other countries in the region are part of Partnership for Peace, what are challenges for Kosovo to become part of this program? Well, Canada, as you know, is very much supportive of
Kosovo being part of not just NATO, but all multilateral international forums. But will you require Kosovo to have an army before it becomes partnership for peace? No. I think, like I said, there's never been a decision not to. I think that what it is right now is that I will be certainly strongly taking back this question, this ask of Kosovo when I go back and speak to the minister when I return. I think, for the most part, very honestly, a lot of our attention is on Ukraine, and so I think that this actually is reinforcing the need to re-engage in Europe generally, and certainly at every level, Canada is very supportive of Kosovo, of your recognition. But do you recognize the irony that you're focusing on Ukraine, yet part of Partnership for Peace, part of MTCP program, is Serbia, who is refusing to sanction Russia, while us standing for Ukraine are not part of it, and because we're so convenient, let me turn back the message. Some people here think that if you make yourself inconvenient like Serbia, you'll get certain privileges, become part of the programs, and if you're just very cooperative like Kosovo, you actually don't get to be part of the program. No, actually, I would very much reject that premise. I think that we are very well aware in Canada, particularly the tremendously strong support that Kosovo is giving to Ukraine, and the sanctions and the cooperation. I think that what it is largely is that when we're looking at Kosovo and the Balkans, because it is such a part of Europe, when we're looking at the globe, for Canada, maybe for right or wrong, we've left on that level, we've left it a little bit to Europe. However, at the international level, so like the Francophonie, like UNESCO, like a number of those kinds of fora, what Canada has been doing is trying to ensure that the rest of the world is recognizing Kosovo. And I think at diplomatic level, we've been doing a significant amount. Do we need to do more? Yes. I fully believe we need to do more. So in this field, what can Canada do to help Kosovo with 4 non-recognizers that need to consent for Kosovo to become part of the Partnership for Peace process in NATO, which is pre-accession to membership to NATO? How can you help with these 4 non-recognizers? Well, this is exactly one of the reasons that I'm here. I think having an executive member of the Canadian government coming here to Kosovo is sending a very strong message. I think that when it comes to other countries, Canada has, in fact, been encouraging other countries to recognize Kosovo, to use our relationships to leverage our relationships around the world with countries that haven't recognized Kosovo to try to encourage them to do so. So this is something that diplomatically, I think Canada has been very active, will continue to be very active. I know that it is very difficult when you have certain countries that haven't recognized. And so if we can use those relationships, I've asked, I'm meeting with the foreign minister later, I've spoken with the President Osmani, who I'm very grateful is focusing on women, peace and security, because this is a huge priority for Canada. And one of the things I've asked is, where is it that Canada can be most helpful? And that's precisely what I'm going to be taking away. I thank you for all the contribution that Canada has given to my country. Thank you very much, Ms. Vandenbeld, for being part of the program. Thank you so much. Faleminderit shumë. Thank you. Këto ishin pra intervistat që I zhvillova në Forumin e Sigurisë, e tash po kthehem te një temë tjetër. Reportazha në vijim kallëzon për shkeljen e drejtave të punëtorëve në industrinë e hotelerisë. Ta ndjekin së bashku. Klubet e natës dhe diskotekat vlerësohet të jenë njëri ndër sektorët më problematik ku të drejtat e punëtorëve nuk respektohen. Puna gjatë natës, orarët e të zgjatura e mungesa e pagesave shtesë për punëtorët e këtij sektori janë disa nga shkeljet kryesore të cilat evidentohen në vazhdimsi. Në disa raste, sektori I punonjësve përpas inspektorëve të punës inspektohet edhe nga ATK. Këta të fundit kanë për qëllim që të identifikojnë bizneset të cilat shmangin obligimin për të paguar tatimet dhe trustin pensional për punëtorët e tyre. Në muajt e verës, një operacion I gjerë I kontrollit është zhvilluar në diskotekat dhe klubet e natës ku punojnë mijëra punëtorë dhe qarkullohen miliona euro.
Caki këtyre kontrolleve kanë qenë kontratat e këngëtarëve, kontratat e punëtorëve e po ashtu deklarimet jo të rregullta të tatimeve. I përkrahur nga njësia e inteligjencës, njësia e hetimeve dhe inspektorët e ATK-s, aksioni është shtrirë në mbar territorin e vendit. Diskoteka e klube natë janë kontrolluar në Pej, Prishtinë, Prizren, Gjakov, Ferizaj, Gjilan dhe në Mitrovic. Një mbrëmje vere inspektorët marrin detyra konkrete. Në rajonin e Gjakovës janë planifikuar të mbahen disa ndaje të mëdha në diskotekat e zonës. Aty pritet të ketë këngëtar nga Kosova dhe Shqipëria dhe inteligjenca ka sinjalizuar se aty mund të ketë nëndeklarim dhe parregullsi të tjera. Një njësi nga qendra niset për të verifikuar këto informacione drejt Gjakovës. Është ora 12 e natës. Jena duke shkuar në një operacion të zhvillohet në qytetin e Gjakovës. Jemi në asistencë në njësisë hetimeve tatimore të administratës tatimore, së bashku të asistuar prej policisë Kosovës. Për detaje ku do të zhvillohet çfarë veprimtarie dhe lokacioni arsyet, do t'i marrim pasi takohem me ata në qytetin e Gjakovës dhe shohim. Në takimin me hetuesit e ATK-s, inspektorët e rajonit të Prishtinës mësojnë për detyrat. Atyre ju tërheqet edhe vërejtja që të mos komunikojnë me kolegët nga inteligjenca që ndodhen brenda diskotekës ku pritet të kryen inspektimet. Sot pra, si që rifitunë edhe jo, kena një operacion, do të bojnë një vëzhgim. Vizitë është në rregull, do të asistoj sigurimi policia, na do shkojmë në një vend ku do t'i bojnë aktivitet për hyrjet e doljet e ato për që shka kena në këngëtarët edhe për me pronarët e një klapit. Ceki besi, zët raport të hyrje, zët raport të dalje. Qarë. Aty ka të rallë, ka më shumë. Okej. Apo mirë, të po dashat katat prej herë mi morë. Kontakti me menaxherin e diskotekës dhe menaxherin e këngëtarët, nëse ka këngëtarja, menaxheri apo këngëtari. Orkat fiskale, verifikimi punëtorëve, njoftimat e punëtorëve janë në gjithë secilit. Po tjerë. Kontratat e punëtorëve, kontrata QAS, listën e këngëtarëve që kanë këndu më herën. Qartë. Edhe rezervimet në të ardhmen. Listën e rezervime, po. Për këtë mbrëmje, po. Për çet mbrëmje, për natën sot, po. Vetëm sot, na pra kena për sot. Kena të shkojë. Okej. Policia vjen me neve, po ata kanë mbet jashtë. Çdo diçka që ka Se ka në Po diçka, nëse ka diçka, atëherë na mundna me Mujna me za 10 kolegë. S'kena nevojë më për shëndet. Po, Durim me ditë se s'kemi nevojë asnjë me fol. Nuk jam përveçtuar të kallë të tjerë, as në komunikim me tas kozha, ata çdo sen janë qenior mbrana 2 na informojnë. ç'është. Okej. Ki kolegë që njihni ju dhe ju njohin ata, pas ti kontakt me ta. Okej. As Qartë. nuk që një as ata që Okej, që domethënë janë pjesë e operacionit. pjesë operacioni. Qartë. Ka brenda kolegë, ka të tjerë, ka Se mund në pas në një privatisht që ka po në Kështu jashtë. Me detyrat e ndara, inspektorët do presin deri në orën 1 pas mesnatës për të nisur ndërhyrjet. Ata presin sinjalin nga njësia e inteligjencës për të kryer këtë intervenim. Pasi e majtem takimin, u informuam nga hetuesit e ATK-s për objektivin e kësaj vizite që do të zhvillohet sonte. E kuptuam që vizita do të zhvillohet në një lokal i cili ka kafeteri, si lloj diskoteke, diçka mund të jetë. Lokacionin nuk e dim, emrin nuk e dim ende. Jemi mas tyne për me shku mirë, po qëllimi është mi verifiku punëtorët prezent, me arkat fiskale, nëse arka i kuptuam që ka 4 arka fiskale, alshon kupona fiskal, me marrë raportet X raport në fillim, kur shkojmë edhe në fund kur përfundon operacioni, jemi të asistuar mbi policisë Kosovës që është po shihet, edhe mi verifiku punëtor prezent nëse ka këngëtar, çmimin, kontratën, listën e rezervimeve të këngëtarëve tjerë që i ka, ata që i ka pas më herët, gjithçka që mund zhvillohet rreth një veprimtarie të tillë që është që mund jenë një kafe bar apo disko klub se s'e Është ora 1, edhe sipas informatave që i kemi marrë nga hetuesit që gjenden brenda në lokacion, na është dashur me prit rreth 1 orë, për shkak se nuk ka qenë momenti i dur për të futur. Tash sapo marrëm sinjalin e dur që duhet të gjithë të futemi brenda dhe të zhvillojmë operacionin, sepse është momenti
që ka fillu edhe muzika me këndu edhe gjithçka është e gatshme për planin që kemi para pana. Njoftimi nga inteligjenca shënon edhe nisjen e operacionit, nuk vonon shumë dhe inspektorët hyjnë brenda diskotekës dhe ndahen në disa ekipe. Një pjesë e tyre udhëzohen që të identifikojnë punëtorët, të tjerët verifikimin e shitjeve. Mirëmbrëma. Jemi për administratës tatimore. Jemi me asistencë policisë, kemi një vizitë vëzhguese në bo me këshirë dokumentacionin, klientat, kush është ma përgjegjës në thirrë. Në primë. A mundëm dikon përgjegjës? Kush është personi përgjegjës që thonë që mund me dhënë informata? Inspektor të administratës tatimore së bashku me hetimit tatimor dhe policinë e Kosovës kemi dalë një vizitë me këshirë. Kupona, punëtorët, çdo si kështu. Po më shtyp niks raport që tu fillimisht. Sa jarkës. Raporti niks. Kontrolli niset në arkat fiskale. Në këtë rast, inspektorët hasin edhe në pajisje të ndaluara, e cila lëshon kupon jo fiskal. Një pajisje e tillë është e ndaluar dhe konsiderohet një vepër penale. Në kohën kur zhvillohet kontrolli, inteligjenca jep një detaj interesant. Kamalierët po ndronin bluzat në të cilat kishin mbishkrimin e kompanisë, në mënyrë që t'u bënin inspektorëve më të vështirë identifikimin e tyre. Në kompetenca mia, bashkëpunimi nuk ka qenë nivel. I këtë thonë. E para punës në disa kone kanë vanuar shërbëtin e filmat me ne thonë. I kanë ndru majicat. Na këtu jemi 15 vjeç që jemi. Një 10 që për në shë dhe një 5-6 që s'për shë. I kam ndru majicat, i kemi po krejt. Letër e flimat nuk përpufën me këta. Pas përfundimit të kontrollit, vjen koha e komunikimit me pronarin e diskotekës. Aty ndodh diçka e papritur.
ndonë se u hasën 10 pararregullsi tatimore, pronari këtij biznesi thekson se ai ishte në dijeni se atë natë kishte një kontroll të detajuar nga administratat tatimore e Kosovës. Atë ju ka thënë diçka. E Nora, atë ju ka thënë diçka fal. Nëse doni ju dokumentoj çush doni kështu, menaxheri jam më çon mesazh, thot sot niva që kishin në ardhur inspektorët i Prishtinës. Unë jam konë në Prishtinë, thash mirë se vin, shep Napolin. Nora 2. Nora 2 ose 3, falem. Nora 3 na kena pas informatë që ju keni marrë. Pse atëherë unë si pronar që pe bëjsha dallavere, pse më dutën e mi u prit juve për shpirë 2 vllaznive. Sot e Nora 3 ose 4, veç pak, jo, apo më gëni minut, jo, apo në duta së me bepe, për shkak, jo, s'kini ujë, në spesh, për në kuptoj, bra, që nga ma, veç kuptoj ma njësa, që veç ata ka dhe orën sakt, apo në orën sakt, e Nora 3, e kum pas informatin që kini me arë, pse atëherë, kuptoj ma njësa, për një zot, madhen zot lo, Nora 3, e kum që bra, apo në veç një minut, apo në veç që stata këshyre, apo në kanë kallëzu me zoka njërës kanë kallëzu. Me mesazh. Kus ka kallëzu? Me mesazh. E tash e ta, me garës unë i kam bëj do vjetë. I kom pas... Do vjetë i ki, po gjatë prej, ki prej fellë. Bishpak. Atë rejmer, unë atë thamë që se kom pas informatin. Atë thamë, jo po bishku du me të kallëzu një sanë. Po me se kallëzu me gjysa, mirë me kallëzu të plot. Po pse me të kallëzu në kur një menaxher jemi ma bon mu, ai nuk din. Njoni prej 10 menaxherave këtu, ai nuk din shkasht puna, niva që kishin me në ardhë inspektorët sot e në Gjakovë, sonte në maj. Dhe së më rejnë të më përgatit? Unë s'mi do më përgatit ta? As nuk vina marrë pa qështi. Nga mirë onë jam, po të kallëzoj një Po sanë. s'ki më rejnë më përgatitën? O jo, më Se të eri nuk e kikë përgatitën. Nuk i kupona fiskal për njerë. Po vish pak, 3 për tëja nuk funksionoj. Po vish pak. Po këtë natë, ishte planifikuar që në këtë diskotek të performonin edhe 2 këngëtarë me famë, njëri nga Shqipëria e tjetri nga Kosova. Lajmi se ATK është aty i bën këngëtarët që të largohen nga qyteti. Hetuesit dhe inspektorët nuk arrin të takojnë këngëtarët sipas planifikimit që ata e kishin në fillim. Këngëtarët do jenë cak i hetimeve të më të tjeshme dhe do të intervistohen në ditët e tjera. Unë jam vlloi menaxheri po që ka pas shef. Vlovi menaxheri. Po, se kom pas shef diçka të morni. Ku është? Mund morë edhe 2 minuta shtu. Është në kërë jashtë, është investitme, është në menerë, në shtatë. Jo, le të vjen se tash se ki as menaxheri, sot e vllai menaxherit më pak më. Fatura çdo i kena që Ti je një kompani. Ta po. A është listë paga? Çu keni marrëveshje me ta? nuk e di. Se Nëse që din këtu fakturat, jo, dine e shkër borda, jo din se pagesën e merr. që është tash për kështu. Thirrna mos ka nevojë me policia me lëndësh. Një kontroll për punëtor të padeklaruar dhe shmangjet e tatimit ndodh në rajonin e Gjakovës. Atje ishte planifikuar të këndonin 2 këngëtarë të famshëm, të cilët kur e kuptojnë që ATK është në zonë, vendosin të arratisen nga koncerti. Ikja ndodh për shkak se këngëtarët nuk kanë kontrata, dhe kjo është një formë e shpeshtë e shmangjes së tatimeve. Mos me thonë kënë kështu, s'ken kështu. Edhe shkapom. Një vejvrejtir që ki këngëtar të dy t'kan ikë. S'kan orë këtu. Apon për qëto, të lutna. Ajo është. O bishpak. Jo, bishpak. Jo, apon për punë të këngëtarëve, të lutna, veç për punë të këngëtarëve. Unë nuk jam policia. Unë nuk jam inspektoriati, kupto dosin tonë. Ti me një telefoni a lez alarmat edhe i zanë këngëtarë. Jashtë i ki bo, kupton. Ju pës jam unë. Unë nuk muj bashkëpunëtorin tam, cilin unë e thirri, i ta ma konën si me ma bon një datë, edhe aj ma bon datën, unë mi thonë ati, që se ti s'gu me livrit për objektit parë me jep intervistë e inspektorit. Në biznes, zbuluan edhe punëtor të padeklaruar dhe pajisje jo fiskale. Të gjitha do të mblidhen në një raport i cili në fund të operacionit bartet ose në prokurori ose shndrohet në gjoba për këtë biznes. Është ora 3 natës, e përfundum operacionin vizitën, edhe në bazë saj që kemi vrejt deri tashtit, që kemi konstatu ka pa rregullsi, kryesisht mos çim të kupona fiskal, punëtorë pa regjistrume, ka edhe disa printer jo fiskal. Por për më detaje tash kemi marrë shënimin e informatat, i krahasojmë me deklarimit e tij në ATK, edhe caktohet shmangja tatimore apo detyrimi tatimor
saktësisht ditën vim, pasi të krahasojmë gjithë dokumentat gjendjen aktuale me gjendjen që ky ka deklaruar deri më tash në administratën timore. Përveç gjendjes që kemi konstatuar në biznesin konkret, kemi hasur edhe 2 këngëtarë të cilët kanë performuar dhe të cilët na kanë prezantuar faturat për shërbimet për muzikën që kanë bosonte, po ashtu edhe për ata 2 këngëtarë do të verifikojmë deklarimet e tyre, gjendjen e tyre në administratën timore krahasuar me faturat dhe vlerën të cilat janë paguar sonte për me performua apo me knun këtë diskotek biznes. Operacioni i NATO-s së parë i përmbyllur me sukses i nxjerr edhe një herë jashtë inspektorët e ATK-s, ata sërish më synë rajonin e Gjakovës. Skema e njëjtë e kontrollit përdoret edhe në operacionin e radhës. Cakti i inspektorëve ishte një tjetër diskotek me emër në këtë komunë. Këtë natë, kontrollin në Gjakovë do vazhdojë me inspektorë të tjerë, të cilët vijnë nga rajoni i Pes. As ata nuk dinë se cili do të jetë biznesi i cili do të inspektohet. E vetmja gjë që janë në dieni është takimi me hetuesit e ATK-s, i cili do të mbahet në ora 12 të natës. Përshëndetje kolegë, sonte kena një vizitë të një diskotek, kena një verifiku numrin e punëtorëve, shitjet cilat bon ato, pijet cilat janë më të shtajtat, kemi marrën çmimet, edhe mi nxjerrim musafirët. Sipas informacioneve të para, cilat i posedojmë në biznesin nuk ka ark fiskale, hymja është person do është 10 euro për person. Tashti do të vazhdojmë me aksionin të cilën kemi përgatit, do të shkojmë gjithë bashku, për çdo informat, çdo asë do të jemi në kontakt gjithë së bashku. Unë do t'ju asistoj ton kohën, do të mundom saktë me marrë numrin e punëtorëve, kjo është për momentin. Pjesë tjetër, as çka lindin gjatë kryerjes së detyrave, do të jemi në kontakt. Nëse keni diçka me pyet, jo gjithë një kolegë, Sultini shumica e një më vjetër son edhe në punë, edhe ato detyrat e juve veç i dini edhe mundimi. Funksionimi është i njëjtë, pasi ndahen detyrat inspektorët nisën në drejtim të diskotekës, ku ishte paralajmëruar se do të performonin 2 këngëtarë me famë nga Kosova. Për dallim nga netet e tjera ku në diskotek performonin këngëtarët dhe ndaja vazhdonte, edhe pse inspektorët po e krynin punët e tyre, në diskotekën e dytë në Gjakovë ndodhe kundërta. Inteligjenca brenda diskotekës mëson se klientët filluan të lëshojnë ndajen, ndërsa këngëtarët u njoftuan për inspektorët dhe u kthyen akoma pa arritur në diskotekë. Mirë po ky fakt nuk i ndalon inspektorët që të kryejnë punën e tyre. Edhe përkundër faktit se klientët po dalin, inspektorët futen në diskotekë dhe kryejnë punën dhe inspektimin. Qysh në hyrje, konstatohen parargullësitë e para. Arka me plot para ndodhet në mes të hyrjes, ndërsa biznesi nuk është fare i fiskalizuar. Kjo nuk lejohet sipas rregullave tatimore.
Kontrolli vazhdon brenda diskotekës. Pronarët nisin të merren në pyetje për dështimin e ndajës. Në intervistë, pronari i diskotekës fillimisht deklaron se hyrja ishte pa pagesë dhe se natë nuk ka pasur të përformulonte ndonjë këngëtar. Mirë po deklaratat e pronarëve ishin në kundërshtim me të dhënat të cilat ishin mbledhur nga njësia e inteligjencës. Pas ballafaqimit me të dhënat e mbledhura nga inteligjenca, biznesi pyetet për këngëtarët dhe arsyet e mosardhjes së tyre. Kontrolli vazhdon me detajet e tjera. Biznesi i cili nuk ka arkë fiskale i gjenden edhe aparatet të cilat lëshojnë kupon jo fiskal. Lëshimi i tyre është i ndaluar sipas ligjit të ATK-s. Pas konstatimit të paragutsive dhe mbledhjes së të dhënave, kontrolli edhe në këtë diskotekë përfundon. Inspektorët dhe inteligjencën i pret një punë gjatë ditëve në vjem, ku të dhënat e mbledhura duhet të krahasohen me të dhënat e inteligjencës dhe në këtë rast mund të shqiptohen edhe gjoba. Është ora 3 mëngjesit, e mbyllim aktivitetin. Ne sot gjatë ditës do ta përpilojmë raportin, se do të njoftohet edhe tati paguesi, lënda dërgohet për trajtim të tjeshmit të zgjona dhe për çdo detaj informohet pala tati paguesi për veprimet që janë marrë me aktivitetin e zhvilluar sonte. Kontrollet e ATK-s gjatë verës treguan për problemet e mëdha në deklarimin e tatimeve. Në 10 diskoteka të cilat ishin objekt i kontrollit u hasën paraguxi të mëdha tatimore dhe deklarime minimale të tatimeve në krahasim me të dhënat reale. Madje në njërin nga këto diskoteka, njëri nga këngëtarët me famë në Kosovë u gjet duke kënduar me faturë për vetëm 500 euro.
Përpas problemeve në deklarim të tatimeve, u hasën parregullsi edhe në fushat të tjera, të cilat mblidhen nga administrata tatimore e Kosovës dhe të cilat do të shndrohen në 10 gjoba për këto biznese. Gjatë sezonit veror të vitit 2022 keni pas një operacion gjerë tatimor në cilin nuk i keni kursy as këngëtarët, as pronarët e diskotekave dhe as salët e dasmë të cilat njihen si biznese me qarkullim shumë madh gjatë sezonit verore. A mund ju na tregu se si keni ardhur deri te vendimit që me organizu një operacion kaq gjerë tatimor? Po, ne çdo vit organizojmë plane të veprimit veçanërisht për bizneset të cilat e zhvillojnë aktivitetet shtora gjatë periudhës sezonale. Mirë po, në këtë vit, duke parë një risk më të lartë nga analiza riskut, është evidentuar si biznese, është evidentuar estrada, janë evidentuar diskot e NATO-s, dhe në brendësi tyre është evidentuar se nuk janë të paraqitur numri i punëtorëve, nuk janë të evidentuar, nuk kanë kontratat sakta kombëtar që performojnë në ato disko, dhe po ashtu nuk janë të evidentuar, nuk janë duke lëshu kupona fiskal. Kjo është marrë si element kyç për cilën realisht pastaj edhe kemi kriju një plan operacional, për cilën i kemi parapat përfshirë një numër i konsideruar i inspektorëve, hetuesve të inteligjencës dhe njëkohësisht edhe të një përkrahje edhe nga policia e Kosovës. Por paraprakisht nga sistemi i divizionit të inteligjencës kemi kriju raporte, kemi nxjerrë dhëna faktikisht të cilat na kanë ndihmu që me pa sakt se cilat biznese, cilat këngëtar nuk janë duke i shpalos, nuk janë duke i paraqitur deklarimit të tyre të sakta kundrejt tyreve të realizuara. Nga se kjo është pa mbi bazën e informatave që i disponojmë, i marrim në vazhdimsi, sepse ne në kuadër të divizionit të inteligjencës e kemi një sistem të tillë të krijuar, i cili është ndërlidhur me informata të shumë institucione të tjera relevante, dhe mbi bazën e atyre informatave ne kemi pa atë mos barazimin e hyrave të tyre me deklarimet e tyre në sistemin e administratës tatimore të Kosovës. Ka një mospërputhje të madhe mes deklarimit, kryerjes së detyrimit të atyre tatimore kundrejt hyrave të realizuara nga si rezultat i performancës të tyre që realizojnë gjatë kësaj periudhe kohore, veçanërisht gjatë periudhës së verës, dhe aseteve të tyre që i disponojnë faktikisht secili prej tyre. Është një mospërputhje e cila realisht bjen sy dhe duket, dhe këto nuk ka nevojë edhe shumë me bë analiza, sepse këto mundën me pa edhe qytetarët e thjesht, dhe mbi bazën e këtyre të dhënave ne kemi ndërmarrë një veprim operacional të gjerë dhe mbi bazën e atij veprimit kemi pas dhe kemi evidentuar shumë gjetura të cilat realisht mundem edhe të shpalosim. Përta më shumë na tregu cili ka qenë roli i inteligjencës tatimore, cili ka qenë roli i hetuesve tatimor dhe në fund cili ka qenë roli i inspektorëve tatimor në këtë operacion tatimor të cilin e keni zhvilluar. Për të qenë sa më efikas, ne kemi menduar dhe që të bëjmë një kombinim të zyrtarëve tonë tatimor, me qëllimin që të gjeturat të jenë faktikisht konstatimit bëhet sa më real dhe në kohë reale. Inspektorët e inteligjencës, zyrtarët e inteligjencës paraprakisht janë infiltruar në përgjithë këto biznese, gjatë cilat janë parapa të vizitohen, dhe ata kanë bërë verifikimin dhe kanë paraqitur pasqyrën reale se si është duke funksionu gjendja në brendësi të atyre bizneseve. A janë duke lëshu kupon fiskal, a janë duke performu këngëtar, kush këngëtar është duke performu, dhe sa punëtor janë të evidentuar, dhe gjitha këto dhëna janë informuar, me gjitha këto dhëna janë informuar hetuesit tatimor, cilët në bashkëpunim me inspektorët e kontrollit, cilët janë marrë nga rajonet, pastaj janë bërë aktivitetin në brendësi tyre. Mirë po, në vazhdimsi kanë qenë të informuar nga zyrtarët e inteligjencës se si ka rrjedhë dhe si është gjendja në gjitha pikat e gjitha hapësirën e këtyre diskove.
cili është rezultati i këtij aktiviteti? Gjatë kësaj sezone janë kryer shumë aktivitete nga nga inspektorët e drejtorive rajonale, mirë po unë po fokusohem vetëm te rastet të cilat janë specifikisht trajtuara nga Departamenti i Hetimeve Tatimore, në cilët në bashkëveprim edhe me inspektorët e inteligjencës dhe inspektorët e rajoneve. Gjatë këtyre aktiviteteve janë vizituar nga ana e departamentit këtyre inspektorëve janë vizituar 8 biznese, disko, dhe në gjatë verifikimit të tyre janë evidentuar 125 punëtorë të pa deklaruar, janë evidentuar biznese të cilat realisht nuk kanë pas printer fiskal, 2 prej tyre nuk kanë pas orë fiskale, po ashtu jemi evidentuar biznese të cilat kanë përdor edhe printer jo fiskal, gjë që është edhe vepër penale, përdorimi i printerëve jo fiskal është vepër penale, dhe po ashtu ka pas biznese nga ato të cilat realisht nuk kanë deklaruar qarkullim të kaluarën fare. Dhe gjatë kësaj periudhës është evidentuar dhe është pa që në atë periudhë, momentin kur kanë hyrë inspektorët, bizneset e kanë shumë fishu faktikisht lëshimin e kuponeve fiskal, që në krahasim me natët të tjera që kanë vepruar, kanë qenë në vlera shumë të ulta, kurse në natën kur kanë qenë vrojtim ose kur kanë qenë në aktivitet inspektorët dhe zyrtarët administratës tatimore, atë qarkullim e kanë shumë fishuar. Dhe nga këtu ka dalë ajo që është dalë në pa, se bizneset në periudha gjata kohore realisht nuk i kanë bërë deklarimet e tyre korrekte, nuk i kanë kryer detyrimet e tyre tatimore ndaj shtetit, ashtu siç e parashë ligji. Sa llogaritet që tjetë shmangje tatimore nga këto bizneset që i përmende? Këto raste të cilat janë trajtuar nga ana e inspektorëve në teren, janë duke u trajtuar prap nga inspektorët zyrtarët e inteligjencës, janë duke i plotësuar me dhëna shtesë mbi bazën e sistemit që e kanë në brendësi, dhe mbi bazën e informacioneve shtesë që do i marrin nga gjitha institucionet tjera relevante për pasurinë asetet e gjithë këtyre bizneseve, pasurinë asetet e gjithë këtyre këngëtarëve, atëherë do të bëhet një vlerësim real i deklarimeve të tyre kundrejt aseteve që kanë dhe do të shikohet se sa është shpërputhja mes deklarimeve dhe të ardhave reale që i kanë pas ata në dispozicion gjatë zhvillimit të aktiviteteve. I përmend këngëtarët, po na intereson me ditë sa prej këngëtarëve të stradës kanë qenë përfshirë në hetimet të inteligjencës dhe inspektorëve hetues tatimor në këtë aktivitet. Edhe cila ka qenë vlera më e ulët të cilën keni arritur ta konstatoni se një këngëtar po performonte? Gjatë këtyre aktiviteteve janë trajtuar një numër i konsideruar i artistëve dhe bizneseve, dhe gjatë analizës që është bërë nga sistemi që e disponon divizioni inteligjencës, ka rezultuar se në shumicën prej tyre ka mos përputhje të deklarimeve të tyre dhe gjendjes reale të aseteve të tyre që disponojnë. Dhe kjo ka bërë që të evidentojmë dhe të paraqesim sakt një listë mbi cilën realisht pastaj do të bëhen edhe vlerësimet, qoftë në formë direkte përmes mbi bazën e dhënave që disponojmë, po edhe në formën indirekte mbi bazën e aseteve të cilat i disponojnë vetë artistët. Në gjatë këtyre aktiviteteve kanë hasur në anomali nga më të ndryshmet, që një këngëtar realisht në kontratën e saj ka të evidentuar, ka performuar këngëtar me renome, me emër të njohur faktikisht, ka performuar me një vlerë shumë të ulët, 500 euro, që realisht ne kemi informacionin që ajo nuk ka mujtë të ndodhë minimalisht në 5.000 euro të ketë atë kontratë. Dhe këto janë gjëra të cilat realisht i kemi nxjerrë në pa dhe jemi duke i trajtuar përmes divizionit të inteligjencës dhe pastaj normalisht do të bëjmë edhe vlerësimet për gjitha këto raste. Drejtor, e përmende një vlerë qesharake të deklarimit të një këngëtari të stradës me vlerë prej 500 euro për një natë.
në diskotekë. A mundesh na tregu çka ka më ndodhur me këngëtarët e cilët nuk i kanë deklaruar sakt të hyrat e tyre gjatë sezonit veror? Mbi bazën e dhënave që do i kemi mas evidentimit nga sistemi jonik që disponojmë divizioni inteligjencës, ne për secilin këngëtar do të mbledhim informata të sakta dhe mbi bazën atyre informatave, cilat veç i kemi në dispozicion, është pa dhe është konstatuar se ka mos përputhje të mëdha. Dhe normalisht për këto mos përputhje do të bëhet vlerësimi dhe njëkohësisht ndaj gjithë atyre cilët kanë mos përputhje të konsideruar të hyrave me deklarimet e tyre, normalisht që do të ngriten edhe kallëzime penale. Drejtore, ndonë se keni hartuar një plan mjaft konfidencial dhe mjaft gjerm, cilin keni përfshirë një pjesë të madhe të stafit ATK-s, ka dalë që ka pas dyshime edhe për rrjedhjet e informacioneve, sidomos në njërin nga diskotekat në komunën e Gjakovës, ku pronari i diskotekës deklaron se ka qenë djeni se administratat tatimore do të organizonte një kontrollat natë. A mund të na tregu sa mund të jenë të vërteta këto dhe a keni ndërmarrë ndonjë veprim pas këtij rasti? Ne për zhvillimin e këtij plani kemi bërë një organizim të jashtëzakonshëm dhe gjatë zhvillimit të këtyre planeve janë kanë ndjeni inspektorët dhe zyrtarët tatimor që duhet të jenë shumë të kujdesshëm në komunikimin me tatimpaguesit. Dhe realisht gjitha aktivitetet që janë ndërmarrë kanë qenë shumë efikase dhe në gjitha aktivitetet faktikisht kanë gjetura të mjaftueshme për cilat realisht dhe i kemi evidentuar. Kam këtë informacion lidhur me këtë se ka rrjedhur një informacion të një biznes, mirë po nga aspekti tjetër, mas verifikimit të gjendjes të ai biznes, është konstatuar parregullsi të mëdha, të cilat nuk kanë dhënë elemente që realisht ai informacion është i lëshuar nga ana e zyrtarëve tatimor, pavarësisht se tatimpaguesi është shprehë se ka marrë informacion. Mirë po na ndaj çdo informacioni që marrim nga çdo tatimpagues, ne menjëherë marrim me shumë seriozitet e trajtojmë përmes zyrës standardeve profesionale. Dhe në momentin kur gjejmë informacione që rrjedhin nga zyrtarët tatimor që realisht këshpërdoren detyrat zyrtare, normalisht i trajtojmë konform procedurave deri në dërgimin në komisionin disciplinar. Për fund, dua të falenderoj gjithë zyrtarët e administratës tatimore, veçanërisht zyrtarët e inteligjencës, cilët kanë bërë një punë jashtëzakonisht mirë në trajtimin e këtyre rasteve, po ashtu zyrtarët e inspektorët tatimor që kanë ardhur nga rajone të ndryshme dhe kanë qëndruar deri në orët e vona, 3-4 të mëngjesit, dhe një vlerësim edhe një falënderim të veçantë po ashtu edhe për gjithë zyrtarët e policisë, për policinë e Kosovës, të cilët kanë treguar dëshmëri që të na mbështesin jo vetëm këto aktivitet, por në vazhdimsi në aktivitetet tona që i kemi pas gjatë gjithë kohës edhe që vazhdojnë të kemi. Pra, çfarë do shkelje të drejtave të punëtorëve? Ju mundeni me raportu në kallzo.com dhe ne do të ta kontrollojmë, do të shkojmë me ekipet tona, do të shohim se a mund ta dokumentojmë edhe ta adresojmë këtë problem. Kaq kishim për sonte, deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje.